Jeni në Radio Travel në Premium Channel në Boeing 104.6 me Marselin, Matian, Inën dhe kullën ton të vërtimit dhe sigurisht me mikeshën ton e çdo ditë të enjte në bordin e Boeingut, Majda Bejzade, moderatore e Zoom Travel. Mirëmëngjes, e dashur, mirëse erdhe. Është gjithmonë kënaqësi të fluturojmë bashkë. Ne sot po ikim në Mallorca, ti e ke vizituar Palma de Mallorcën? Jo, fatkeqësisht jo. E po është dita jote atëherë, do t'ikim dhe pra do t'a shojmë deri në bord me ju për të për të vizituar, për të prekur kështu edhe destinacione të reja. Po ndryshe. Majda, këtë javë në Zoom Travel, për çfarë do flitet? Mendoja që ishte duke udhëtuar për në Mallorca. Po ne do udhtojmë, po do bëjmë dhe një bisedë rrugës. Do flasim prapë, është brainstorming për punën. Tani dy para muhabet do të shkëmbesh gjithë ato. Patjetër. Zoom Travel në fakt këtë javë do trajtoj një problematikë që është gjatë gjithkohës, është tërmunduese edhe jashtë momentit të saj, por për më tepër tani që jemi pikërisht në atë momentumin e vet. Si do të nisë sezoni veror? Sa të papërgatitur apo sa të përgatitur do të jemi për sezonin veror? Shqetësohen bizneset, krenohen dhe justifikohen nga ana tjetër autoritetet publike, autoritetet vendore, e cilat thonë ne jemi shumë mirë, perfekt, ne mund të krahasohemi me, nuk e di, kë bashkia apo kë qyteza turistike, ndërkohë që kemi edhe ekspertët, të cilët janë me atë pozitën paksa më të ftohtë. Ato strategjitë e munguara, strategjia është gjithkohës pjesë e tavolinës së tryezës Zoom Travel, dhe në fakt nuk do të jenë të pakta dhe emisionet për strategjinë, sepse Shqipëria është duke hartuar një strategji të re për turizmin, pasi ajo e 2019-2023 që tashmë është në përfundim, por megjithatë ajo çfarë është imediate, pra ajo strategjia për disa kohë, por ajo çfarë është imediate është kur do të nisë sezoni veror, si do të jemi. Okay. Emëruesi i përbashkët dhe shqetësimi i përbashkët i të gjithëve është pikërisht infrastruktura. Infrastruktura, okay. Kemi miliona euro të cilat po hidhen, po investohen në strukturat mëdha hoteliere, brendet njohura, por përsëri ne majgjepsemi në fakt nga i gjitha redimi, nga i gjithë dizajni, çdo gjë që ajo strukturë ka dhe i përket sektorit privat, dhe ndërkohë sa dalim nga struktura, kemi një rrugitë e cila o ka gropa, o nuk ka ndriçim natën, dhe ne nuk kemi si të nxjerrim turistët e huaj natën, ti themi ik diku, po se ku nuk e dim, mund të ketë ndonjë rrugicë aty të hapur që nuk është pjesë e Google Maps-it fare dhe ai nuk di të marr majtas apo djathtas, kështu që këto janë shqetësimet, por nuk janë vetëm këto, sepse dhe unë momentin që hulumtonin për temën, nuk e dija se sa e gjerë është pikërisht nevoja për të qenë të përgatitur për sezonin e ri. Sezoni i ri nuk lidhet vetëm me strukturat akomoduese, por lidhet gjithashtu edhe me guida turistike. Mm-hmm. Janë ata të cilët i kanë grupet gati, kanë kërkesa të vazhdueshme, por për t'i çuar në qytetet e Shqipërisë nuk ka mjaftueshëm shtretër për shembull. E dini ju që doan, ne na vin, po i themi, e ku të çojmë ne ty tani? Se për gjumë ka artë. Jo, ky është problemi, edhe në fakt guida turistike nuk hasin vetëm këto. Nuk është se fajsojnë gjatë gjithkohës vetëm pjesën e autoriteteve publike, por gjithashtu fajsojnë edhe vetë mentalitetin tonë, sepse kultura e biznesit, të bërit biznes në Shqipëri përsëri nuk është e mirë organizuar, nuk është e koordinuar. Në moment që dikush tjetër i vjen me një ofertë paksa më të lartë, me çmim më të lartë, atëherë i gjithë grupi i guidës turistike mundet që të kancelohet, mund të fshihet, anulohet direkt, dhe anulohet, dhe më pas ai vendos dhe akomodon në njësin e vet apo në biznesin e vet grupin e ardhshëm. Po guida i cili ka të huajt pas dhe do të shfaqë këtë imazhin e turizmit të Shqipërisë që ne i japim kaq shumë vlerë dhe kaq shumë potencë. Pse nuk, ku do të diçoj këta? Pra, ka të tilla problematika, të tilla do të trajtohen. Ne në fakt do të marrim edhe mendimin e ekspertëve, të cilët janë në studio, mm-hmm. Do të jetë Eva Rama, do të jetë gjithashtu Martin Mato nga shoqata kombëtare e guidave turistike, por okay. Në të njëjtën kohë edhe Vjoldi Danaj, sepse do të diskutojmë edhe për incentivat apo lehtësitë fiskale, duke qenë se janë nga kërkesat më të mëdha që vjen nga ana e biznesit. Pra, na duhet një ekspert ekonomie, na duhet një ekspert e turizmit si Eva, dhe gjithashtu do të na duhet edhe pjesa e atyre të cilët e prekin në teren. Ne nuk kemi pasur as në fakt munges nga marja informacionit nga sektoret private, do të kemi intervista apo lidhje të drejtë për drejta në studio, dhe gjithashtu dhe pjesën e autoriteteve publike, ku bashkitë e qytetit her pas here, ne i kemi të ftuar. Janë vetë kryetarët e bashkisë të cilët tregojnë gjendjen e tyre. Besoj do të na japin një përgjigje se si janë të përgatitur për sezonin e ri turistik.
dyshoj nëse do të jetë 100% e vërteta, sepse patjetër do të ketë pak nota optimiste, por besoj po që... Po sa mirë më Majda që ka nota optimiste, se ne duam që ta bëjmë diferencën, ne duam që ta kemi turizmin në Shqipëri, Shqipëria, ashtu si Shqipëria e meriton. Këtë vit mendohet që do të ketë potencial edhe më shumë se sa vjet. Pra nga 5 milion për shembull pasagjerë, të cilët pash në lajmet e Travel News këtu në Premium Channel, nga 5 milion pasagjerë që aeroporti i Tiranës ka mbajtur vjet, këtë vit targeti është për 7 milion. Pra rritja do të jetë. Ne duhet të jemi të gatshëm. Dhe 7 milion janë më shumë se dy fishi i banorëve të Shqipërisë. Pikërisht, dhe ata do të jenë pothuajse në fluksin e tyre prej 3 muajsh. Okay. Pra do s'do, ne nuk duam ta kemi turizmin sezonal, duam të ecim jashtë sezonalit, por ata që kemi konsultuar, bizneset, ata të cilët janë në teren, thonë që përsëri ne kemi sezon. Do më thënë, nuk duam të pranojmë, por ja që e kemi. Dhe pastaj pjesa e turistëve jashtë sezonit janë me shifra shumë të pakta se sa i kulmit. Po, përmendet disa nga ekspertët më të mirë që do t'i kesh të ftuar, po të tjerë, pra cilët do t'jen të ftuar dhe diskutimi tyre, po themi, a shkon ndonjëherë këto punët e debatit midis të ftuarve, apo përgjithsisht ka një... Shkojnë debatet sepse her pas here, madje dhe unë e kap ndonjëherë veten që dua të kundërshtoj dhe dua të bëjmë një pjesë debatit, por që kam atë pozicionin e kam atë pozicionin e neutralitetit që prisni se lëri të flasin vetë ata e dinë mirë. Por ka debate, ka qëndrime të kundërta, ka një pjesë ndoshta mund të kenë pak më shumë informacion, por pjesa tjetër flasin si një publik, do me thënë përpos backgroundit që mund të kenë profesional, flasin edhe si publik, sepse gjithë e cili prej nesh kur bëhet fjalë për vendin tonë dhe duam që të përfaqësohet sa më mirë, të gjithë ndoshta e lëm pak edhe profesionistin, ndoshta e lëm pak edhe analistin e situatës aktuale, por bëhemi tifoz. Edhe kjo është më pas ajo pika ku unë duhet të balancoj edhe t'ja paq sa di un informacion dhe më pas të lata të zhvillojnë diskutimin e tyre. Një temë shumë e nxehtë do thoja un jam shumë kurioze që ta ndjek në fakt të gjithë diskutimin dhe për të gjithë ju që doni ta ndiqni bashkë me mua diskutimin është të premten në orën 20:00 në Premium Channel në Zoom Travel me Majda Bejzade. Majda e dashur, unë të falenderoj shumë që ishe me ne. Është kënaqësi mbërritën Majorka në? Jo, akoma. Udhëtimi do vazhdoj, kështu që deri në orën 10 do të jemi bashkë sa të arrijmë në destinacion dhe pastaj. Kaloj te sediljet mbrapa. Kaloj te zona VIP, kaloj te zona VIP. Sa të vim afër do të lajmërojmë. Ju mos u largoni, qëndroni në Boeing 104.6, udhëtimi vazhdon.